të pandehurit se kastrati nga Prizreni, Hëlimaj nga Ferizaj, G. Malaku nga Prizreni, B. Morina nga Prizreni, T. Koroleva nga Republika e Rusis, qyteti Samara, A. Regja nga Shqipria, K. Regja, R. Kryeziu, F. Patori, po nga Shqipria, D. Milajkovic, M. Kërstic nga Serbia, të ju caktohet paraburgim për shkak të dyshimit të bazuar se kanë kryer vepër penale, trafikime që në njërzore, mundësim ose detyrim në prostitucion, detyrim i personit tjetër të angazhohet në prostitucion, pjesëmarrja ose organizimi grupit kriminal të organizuar dhe veprës penale shpërlarje parash nga nini 32 ligjit 03 thyë për lë viz 196 mbi parandalimin e shpërlarje së parave dhe financimi i terrorizmit i datës 3/9/2010, i shpallur me datën 18/10/2010. Të pandehurit do të mbahen në paraburgim në kohëzgjatje për një muaj, i cili do të llogaritet prej kohës së ndalimit, pra të datës 15/7/2015 në orat 3:30 dhe do zgjas deri me datën 14/8/2015. Gjyqtari i procedurës paraprake miratoi kërkesën e prokurorisë speciale të Republikës së Kosovës, e cila kërkoi mbajtjen në paraburgim të pandehurëve. Të pandehurit dyshohen për shkelje të kodit penal, sepse si antar të grupit të organizuar kriminal, për disa vite kanë shfrytëzuar lokalet ose kafenet Matrix M, Amadeus dhe Barniki për trafikim të femrave dhe shfrytëzim seksual dhe për rekrutimin e femrave është shfrytëzuar e pandehurit TPK, e cila është e punësuar si kamariere në kafenen Matrix M dhe dyshohet se mjetet materiale të përfituara i kanë transferuar në llogari bankare jashtë Kosovës, duke pasur parasysh peshën e veprave penale të cilat janë të natyrës së rrezikshmërisë rënd, rrethana në të cilat janë kryer veprat penale, mënyra e kryerjes në vazhdimsi dhe të organizuar në grup. Gjykata themelore e Prizrenit i u cakton paraburgim në kohëzgjatje për një muaj.